kësh vëllai një shoqës tan. E kum thirr për me bërë reklama. Kto po du me përdor shoftyrën e tina si brand ambasador I Kias. Mhm. Op. Shuk I jam një vlo? Shajep. Shuk I jam një vlo? Shajep. A I nërvaz në sana? Ja, vishë jëmë kështë shumë direkt njëri, a beden qysh. Unë e I foli sanet direkt. I foli isha me nëjmë, se merë diska, për shumë të paske unë në katastrofë, kitë shtrem. Ti mi e kërën lëmë, ta kësha rru kejtë, ti ka ke për shlipera, zdi qaj orëtë. A beden më se merë diska, vishë kështë jëmë njëri, a beden qysh. Aha, direkt. Aha. Kë ka direkt, mëshë? Aha, direkt. Op njëri, abiden, kjo është ekstrem direkt, edhe është shumë njëri dip. Kur që nuk është kjo, qka është motra e tina. O, ajo është qurë, krejt, krejt sent, I thot, abiden, kështu direkt. Për shumë, krej shumë sem, abiden, së ne këmë pasë në klasë, ja bëjke kështu mësusës. Abiden, asë që janë nike, tani mësusës, ja kërë e këthej kështu tyren, abiden, mësë me na po, ja që të kesh kështu gjisht, ata sojnë, a sene, o, krejt qurësht. A më kështu familjarisht në qështu, kështu që mësu prekni kur gjo njëri, si janë vetë kështu shumë deep edhe shumë direkt. E, kur ka thirë këto? Unë e kumë thirë, ti më ke thonë. Jesë të në hangë dhe. A, kjo? Po, po, unë e kumë thonë bëqë në unë. Se bëqë, që ke thonë? Ja, po, sa është bëqë atin... Mos shpenzë unë anë e fort, atin që me rujtë I migjin. Ja, mirë është me rujtë I migjin, rujtë sa të më në shashtu e ja I migjin me rujtë. Qëtë atë? Po, Sa kushton, vlo? Sa duhet në... 33.000 euro njëri, koma, biten. Standard, qëtu për një vjetë për krejt. Ty e ki 33.000? Ja. A, a shkujnë qashtu? Qashtu gjë. Po, a? Marrë 10.000 të baj. Po, ti po, ty e bënë, qashtu. Për 500. Po, po, e di, di. Aha, 33.000, a? Ma lirë diçka, mën me marrë... 3.000 euro me më të hek njëri. 3.000? Për në operacion hunën për meje, se të merë paske. Po të shtremt, së më të jek I sytë. Po, a? Valoj, po. Shumë shtremt është vlo, a? Shto e kjo, op, a në fillem e kështë. Këto, kë vje ka fillim, a? Po, po. Jo, e me di që ka hek kjo mirë që është të. Dhe me thonë, 30.000. E, qka bani dhe tasha? Qka dhëtë me boa? Që është gjeruën e tua? U ka njëri, sa adjen unë qëtu që jam regjisur e teatrit, edhe tash na kena me bo një loj regjia, një loj reklame, po më në mja fillu që tash. Ti e bëna? Ap. A din? Ap, a tja fillujna. Që tasha? Ap. A e që a bëni? Hajde, që.